Në zonën e ishkënetës në Durrës, problemet mjedisore nuk kanë të sosur. Kryesisht në stinën e verës, banorët në shumë lagje janë të detyruar që të bashkjetojnë me ndotje të për të më tha mjedisore. E tillë është dhe situata që paraqitet në lagje me numër 16, e njohur si zona afër pompave të ujit, ku jemi ndalur sot me kamerën tonë. Imazhet tregojnë se në këtë lagje kanali ujrave të Zeza ka mbetur i pambuluar në një pjesë të mirë të tij. Mbyllja e kanalit ishte lajmi më i mirë që banorët e zonës morën. E ndërsa një pjesë e kanalit është sistemuar, pjesa tjetër për i gati 300 metra ka ngelur e hapur. Pamjet e fokusuara tregojnë se si ujrat e Zeza të erdhën lirshëm dhe gjithçka këtu ku ndërmon nga era e rëndë. Në kushte ku temperaturat e kësaj vere po kalojnë mbi 40 gradë, situata bëhet edhe më e vështirë. Insektet këtu janë prezente kudo, duke u bërë shqetësim dite për banorët të cilët ndihen të rrezikuar për shëndetin e fëmijëve të tyre. Depse ditët e fundit është bërë pastrimi i bimësis mbi kanal, gjendja e tij ngelet e njëjtë, me ndotje që rrjedh lirshëm në të gjithë gjatësinë e tij.